Dje kryeqytetit përjetoi një miting të veçantë. Mitingu i opozitës nuk ishte i veçantë, si mungonte kuorumi, sepse mungesa e kuorumit është një problem afatgjatë për ta. E veçanta e mitingut mbrëmshëm ishte se në podiumin që kishte vendosur para kryeministrisë, drejtuesit e opozitës haruan që kishin shkuar të protestonin ndaj kryeministrit, dhe fjalimet e tyre ishin ndryruar në një lojë qesharake me njëri tjetrin për iluzionin që kanë për postin e kryeministrit. Partia Demokratike fton qytetarët shqiptar që të shikojnë me vëmendje dhe të mos harojnë se dje drejtuesit e opozitës dëshmuan që nuk mendojnë për qytetarët dhe nuk kanë asnjë interes tjetër veç karrierës së tyre të pashpresë.